par pak edhe si zonja e debateve apo e konflikteve ne folim. Tani kanë ardhur graduale apo ti ke një shpirt rebel? Kam pas pak kohë të lirë. Riana. Nuk e mban dot. Jo, nuk kam. Nga Jermal Peçit. Një herë un nuk kurse jam bërë pishman pra si nga debatet. Mund të edhe të se diku kanë dalë. Diku kanë dalë, kanë qenë shumë interesante. Madje ja dy kanë ndihmuar për skenar. Por bëhet lajm. Gjërat kanë mbaruar si është. Për shembull, kur pi një kafe me Alketën pas atij debati. As, po ja, ai debat pune ishte. Ishte thjesht debat pune. Okej. Okay. Po sonë Alketën e njëa, nuk ka problem. Të tjerat nuk pi kafe se nuk kam ndonjë gjë asnjë fare. Un kam humbur babin në 2005 dhe ka qenë në 4 shtator. Dhe mbas një jave duhet të shkoja të vazhdoja masterin, se kisha fituar masterin në Londër. Kështu që nuk bëra as të 40-tat dhe kam shkuar në një gjendje zie. Më ka thënë që më të bukur që ndoshta ajo më ka ndihmuar mua më shumë se çdo gjë tjetër, më shumë se Amerika. Bëj çfarë të duash të jetë, që ai më thoshte hajde vazhdo biznesin, vetëm bë më të mirën. Do të bësh piktore, mos u bë mediokre.